Ushtari i luftës në këmbë flamur të UÇK-s, e ata të pavarësisë me autonomie të TFSK-s. I pari dhe të dytët janë nisur drejt shtëpisë së Naser Halitit që vdes të mërkurën. Kufoma ushtarit çlirimtar është mbuluar me flamurin më të dashur për kosovarët, atë të UÇK-s. Pas nderimeve dhe procedurave, këto të gjithu nesën për në koshare të Firizajit, ku Halitit do të vurroset. Pavarësisht mërzis, djali i tij është krenar me atë çfarë bëri babai vet në UÇK. Përkundër dhimbjeve që sot kemi për shkak se babai im vetë ka vdekë, njëkohësisht na kemi një lloj krenarie. Për mua personalisht është motiv edhe shëmbulltyre mirë se si duhet ta dhejo dhe se si duhet me punu për ta. Fjalë të zgjedhura për Halitin than edhe një bashkëluftëtar dhe komandant i zonës në Rodimës. Vetë se bashkëluftëtar ka qenë edhe frymëzuesi patriotik, që me një burim e dijet kombëtare na përmbushi shpirtnisht dhe na kurajonte. Sa herë të kujtohet liria e Kosovës, sa herë të kujtohet ushtria qytetare e Kosovës, do të kujtohet edhe Naseri dhe kontributi i tij. Lavdi veprës dhe jetës së Naserit. Naser Haliti vdiq nga një sëmundje e rënd në moshën 60 vjeçare dhe la pas gruan e 3 fëmijë.